Ka nisur me një prezantim të thjesht nga shkrimtari dhe skenaristi Teodor Laço, premiera e filmit të ri të regjizorit shumë të shquar të kinematografisë shqiptare, Dimitër Anagnosti, e tituluar Gjoleka i Biri Abazit. Edhe pse kemi pritur 17 vjet për të parë një tjetër film të dalë nga duart e tij, premiera e djeshme ka mbërritur pa shumë zhurmë dhe bujë tek publiku. Kanë munguar në sallë të ftuarit VIP, ministra apo politikan. Edhe pse rikthimi në kinematografi i një emri si Dimitër Anagnosti përbën një fest në realitetin ku gjendet sot kinematografia shqiptare. Autori shumë filmave që kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në kinematografin ton, si Gurët e shtëpisë time, 14 vjeç dhëndër, Lulkuqet mbi mure e shumë të tjera, këtë herë me filmin Gjoleka i Biri Abazit, Anagnosti risolli fuqishëm në ekranin e madh të kinemas një histori shqiptare, ndërtuar në Malsinë e Jugut, një histori sa dramatike dhe komike në vetvete dhe me një gjuhë filmike për t'u admiruar, nën kujdesin e drejtorit të fotografisë Spartak Papadimitri. Publiku e ka ndjekur me vëmendje dhe ka admiruar lojën e aktorëve në film, interpretuar nga emrat e njohur si Artur Gorishti në rolin e Abazit, Roza Anagnosti në rolin e Gjyshes, Muzafer Ziflaj në rolin e Kumbarit, Mariana Kondi në rolin e Nënës, dhe pa dyshim një zbulim i regjizorit Anagnosti, ishte dhe voglushi Engji Agushi në rolin e Gjolekës. Në fund të kësaj premiere, publiku dha vlerësimin e tij. Unë mund të themë që ka qenë një ditë shumë e gjatë, ditë e sot me këtë, me thënë drejtën, duke pritur mbrëmjen gjithmonë me ato dyshimet, me kuriozitetin, me si do të pritet filmi, kur të mbushet salla plot, kur nisë të reagojë publiku, se është provë vërtet e parë. Ti nuk ke mundësi që të bësh një gjë të tillë. Ndoshta diku dhe mund të bëjnë di çfarë eksperimentale për të parë, pastaj të kthehen përsëri të korrigjojnë montazhe, di kinografitë të tjera të të janë të pasur, le të themi, këndi mund ta bëjnë gjë të tillë, që verifikojnë vërtet. Kurse nuk kam pasur këndi, e themë edhe këtoj që duke ndjekur formarin e sallës, këndi ja vetën mirë, këndi, sepse pashet i inspektori, po vërtet ishte i nuk i viste, i reagon të jeshtë dhe konishtë mirë, këndi. Pasaj në fund, mund që të sova me të mdrejtën, sepse pashet i që mora një këmesit madhe nga reagimi. Duke parë këtë premier, reagimin e publiku, që të komentonit këtë film dhe punën me regjizorin Anagnosti? Mendoj se nuk është gabim po të them që përgjithësia në film që kur mora skenarin kuptohet që paska qenë me vend. Ky ishte një lloj filmi i cili kërkonte një impenjim të një lloji tjetër, të një impenjim dhe një përqendrim më të madh në mënyrën se si ishte skema e ndërtuar e filmit dhe kjo skemë do i bërë në mënyrë spontane, të mos ndiej, të ishte sa më natyrshme. Dhe ky lloj filmi, quhet film kinemaje vërtet, është një film që të vë përpara problemeve të cilat pasi kalon, fillon, reagon për të tjera gjëra, akoma më me një fjalë mbas këtij filmi dukesh ke kaluar një shkollë, ke kaluar një hap më të ndërlikuar pak, dhe ndoshta filmat e tjerë do na duken pak më legjera mbas timat. Të pëlqen Gjoleka tani që e pe në film si karakter? Të pëlqen ai? Je si Gjoleka pak ti? Po, unë jam edhe Gjoleka njëkohësisht edhe Engji, sepse aty kam si thua, kam luajtur vetveten. Nuk kishin ndonjë ndryshim të madh dhe si karakter pëlqen shumë sepse është domethënë një fëmijë që tregon karakter burri domethënë. Gjoleka i Biri Abazit është një prodhim i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë me producent Shtëpinë Filmike Albanian General Vision. Ky film do të vazhdojë të shfaqet në Kinema Millennium për publikun e gjerë.